Kaos, përplasje fizike dhe flakadan dominuan seancën e fundit plenare të këtij sesioni, teksa ligjvënësit demokrat kishin nxaptuar karriket e kabinetit qeveritar për të shprehur pakënaqësinë e tyre për 3 çështje: vetimin e Endri Shabanit si avokat i popullit, dosjen e Akshit dhe çështjen e Belinda Ballukut. Deputetët zënë vëndë ndërprisni veprimet e dhunshme të palejuara nga rregulloria. Sot në rend dite kemi Sali Berisha u kujdes që gjithçka të transmetohej live, duke dhënë direktiva për aksionin brenda kuvendit. Si Berisha, ashtu dhe Bardhi, identifikuan disa ministra të qeverisë dhe deputet të mazhorancës për t'i vënë në shënjestër. Tu filmoj pak. Pas Belindës e ke rradhën. Pas Belindës. Larg duart nga deputet kriminal. Larg duart nga deputetët. Kemi ardhur të arrestojmë Ergjisa Gasi, se ti se arreston dot, se s'ke guxim. Kemi ardhur të arrestojmë Ergjisa Gasi, se ti nuk e arreston dot. Se nuk ke guxim, se t'ka marrë peng. Ergjisa Gasi t'ka marrë peng, ty, Edi Ramën dhe qeverinë tënde. Nuk e arreston dot. Pavarësisht thirrjeve të kryeparlamentarit Niko Peleshi, situata degradoi më tej, ku deputetët e opozitës hollën ujë dhe shishe në drejtim të tij. Pika e 6, projekt ligji për disa ndryshime dhe shtesa. Dëgjohet. Okej. Hajde, mbaj hapur. Në ligji numër 16/2018 për diasporën të ndryshuar. Një incident ndodhi dhe jashtë parlamentit, ku fibrat e transmetimit të sinjalit televiziv u përfshin nga flakët për arsye ende të paqarta. Pika e 3, projekt ligji për ratifikimin e traktatit të Riadit për dizenjot dhe të rregulloreve sipas këtij traktati. Mes kaosit dhe përplasjeve fizike, punimet vijuan me rendin e ditës, duke thirrur Endri Shabanin të betohej si avokat i popullit. Dhe me ligjet e Republikës së Shqipërisë, zoti Shabani. Betohen. Suksese dhe punë të mbarë. Fillojmë me çështje sipas rendit të ditës. Edhe ndërprerja e seancës për disa minuta nuk arriti të rikthente qetësinë në sallë, ndërsa zgjidhjen e dha Tauland Balla. Mbi luftën kundër krimit, duket që opozita nuk do ta zhvillojmë seancën. Ju lutem hidhni në votim propozimin tim për të kaluar me njëherë në votim. Faleminderit. Vendimi i mazhorancës rriti edhe më tej revoltën e demokratëve, 2 prej të cilëve, Flamur Noka dhe Klevis Badhiu, u përjashtuan nga seanca. Zoti Balliu largohuni nga ndenjëset e ministrave dhe uluni. Zoti Balliu jap masën e dytë vërejtje. Zoti Balliu jap masën e tretë heqje drejt fjalës për sot. Zoti Balliu përjashtohet nga seanca e ditës së sotme. Po deputati 22 nëntor 2024. Zoti Noka përjashtoheni nga seanca për sot. Jashtë kuvendit, Sali Berisha shigjetoi kryeministrin Edi Rama. Se një pazar i pisht është bërë. Pazari është më në fund, siç pata njoftuat 3 ditë më parë, se Rama ndodhej në zgjedhjen e më të vështirë të jetës së tij, midis Lindës dhe Belindës, midis Lubis dhe Lindës. Dhe Mram ka vendosur të mbaj Lindën, të lëshoj Belindën. Aksioni i opozitës në kuvend për Tauland Ballën është një përsëritje e ngjarjeve të ngjashme të 8 viteve më parë. Po kujtoja sot plot 8 vite më parë, në të njëjtën datë 18 dhjetor 2017, e njëjta pamje në Kuvendin e Shqipërisë. Atë ditë zgjidhej prokurori i përgjithshëm Marta Marku. Sot pas 8 vjetësh në të njëjtën datë bënte betimin avokati i popullit Endri Shabani. Shqiptarët e dinë se sa herë që
duket qartë që protestat nuk kanë frym, nuk kanë pjesëmarrje, duhet t'i vëmë zjarrin parlamentit që t'na vinë njerëzit në protest. Kaosin që shoqëroi për afro 60 minuta në kuvent kryeparlamentari Niko Peleshi e dënoi përmes një statusi në rrjetet sociale.